Njëra nga fytyrat më të njohura në politikën e Shqipërisë, padyshim është edhe Jozefina Topalli. Ajo ka publikuar një foto të saj ku shihet para disa viteve, dhe kjo ka rënë sy të ndjekësve të saj duke u shprehur në komente të shumta pozitive. Edhe pse kanë kaluar disa vite nga kjo fotografi, Jozefina ende shquhet për bukurinë dhe sharmin që e karakterizon. Topalli është aktive edhe në fusha të shumta, ku her pas here I ndan ato me fancat e saj në rrjetet sociale. Para pak kohësh, Jozefina Topalli dhe vajza e saj u bë kryeteme mediave roz për shkak të lidhjes që vajza Jozefinës ka pasur me Luiz Ellin, fituese në edicionit të dytë më të famshëm në Shqipëri.